Vaksinimi I popullatës kundër virusit COVID-19 vijon me ritme të shpejta në bashkinë e Maliqit dhe deri tani është vaksinuar më tepër se gjysma e tyre. Kjo bëhet me dije nga drejtoria e qendrës shëndetësore në Maliq, Eranda Dervishi, e cila shton se janë duke kryer dhe krehjen e popullatës dhe fushata ndërgjegjësuese për kryerjen e kësaj vaksine për të mbrojtur nga ky virus. Është një proces që po zhvillohet në mënyrë intensive për të gjithë grup moshat mbi 18 vjeç. Krahas vaksinimit që zhvillohet pranë qendrës tonë, bëhen edhe vaksinime nëpër shtëpitë e personave nga ana e dy vaksinatorëve tona, të cilat shkojnë deri më der për këtë pjesë. Me procesin e vaksinimit jemi duke punuar. Ka një përqindje të kënaqshme, kryesisht për të smurët kronik, të cilët unë e shoh që janë pak më shumë të interesuar se sa pjesa tjetër. Kjo vlen edhe për studentët, të cilët janë paraqitur pranë qendrës tonë në mënyrë masive, duke e ditur, e para sepse janë më të informuar duke qenë pak më të rinj për efektet e vaksinës edhe mbrojtjen që krijon ajo karshi virusit, paraqiten që të jenë vaksinuar në momentin që të prezantohen fizikisht pranë universiteteve të tyre. Interesi më I lartë për kryerjen e vaksinimit është nga të sëmurët kronik. Asëllën e kam të dy të gamet, Gjeta që kam ndirë mirë, nuk ashtu as problem as gjë, dhe bërë të parën, as pa të farë shqesime, ta që të bëjtë dytë. Jemi vaksinuar të gjithë në familje, sa e rëndësishme është vaksinuar? Djali I vogullar që vaksinuar, I edhe groja ashtu, të dytën e berit ajo. Dervish I shton se për momentin janë duke aplikuar vaksinat Sinovac dhe AstraZeneca, ndërsa në ditë kryen mesatarisht 5 dozat të para dhe deri në 7 vaksinime për dozat e dyta.